të kurtit. Është veprim i gabuar për mendimin tonë, sepse shtrirja sovranitetit bëhet në bashkëpunim dhe në koordinim të veprimeve, për shkak se saher kemi shkuar me hapa të kujdesshëm me aleatët tonë, kemi fituar, prandaj nëse veprohet një anshëm pavarësisht dëshirës për të shtirë sovranitetin, konsiderojmë se janë hapat gabuar për arsye se i pamë edhe ngjarjet e fundit se si rrodhën me incidente dhe me veprime të cilat atje kanë sjellë më shumë anarki se sa rande ligj. Dhe ku mendoni që po e bazon gjithë këtë insistim? Në çka beson sipas qysh kryeministri Kurti kur insiston kaq shumë që të mos e largoj policinë nga objektet e komunës që po i kërkohet nga SBA-ja, por edhe pjesa tjetër e arenës ndërkombëtare? Jo, ne më shumë besojmë në një kryeneqësi dhe një mosgatishmëri të ti që të bashkëpunoj me faktorin ndërkombëtar në Kosovë, i cili edhe ka ndikuar në pavarësinë e Kosovës, por po ashtu nëse duam integrime, atëherë do të jemi edhe të koordinuar, sepse e vetmja mënyrë është që të ecim përpara. Ndërsa veprime ad hoc dhe segmentare të cilat bëhen përpojena politik për të treguar një populizëm në mas, atëherë konsiderojmë se kjo vetëm ka treguar dhe elementet e kundërshtimit dhe të një gjendje anarkike që është krijuar në veri. Ndërkohë, raportet me SBA-n deri në çmas janë lëkundur sipas jush, sepse ishte hera e parë që psuam një sanksion nga SBA-ja, aliati ynë kryesor, ndërkohë dhe deklarata mjaft të ashpra ndaj institucioneve qeverisë së Kosovës. Ne i kemi vërejtë deklaratat e tilla dhe jemi të shqetësuar vërtet pse të arrihet në këtë gjendje e që Kosova të shikohet si një vend i cili nuk është i gatshëm të bashkëpunoj, e që në fakt janë edhe deklaratat e përfaqësuesve amerikanë të cilat kanë qenë jashtë zakonisht të ashpra e që mund të vinë edhe deri te sanksionet, megjithëse disa veç janë bërë, siç është rasti me Defender 23 që është tërhequr Forca e Sigurisë Kosovës, si një ushtri e cila ka pas edhe të certifikohet me këtë rast, pastaj edhe çështja e vizave të personaliteteve të cilat nuk mund të votojnë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se ne e konsiderojmë si aleatin më të fuqishëm i cili ka ndihmuar në lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Edhe sot kur e kemi ditën e çlirimit të Kosovës, duhet kujtojmë ato ditë të rënda të popullit tonë, e që falë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe faktorit politik e ushtarak në tërkomtar me NATO-n, e që normalisht nisja ka qenë me ushtrin që primimtarët Kosovës, e që një aliancë e tilë e fuqishme ka bë që sot Kosova tjetë shteti pavarur. A rrezikoi më shumë se kaq, zotëri Sufi, sipas jush, janë përmend